Të gjithë me huqe, komedia e fundit e aktorit Orlen Trebicka që ka luajtur në teatrin Kombëtar është shfaqur dje në teatrin Kame në IB me praninë e kryeministit Rama dhe personaliteteve të njohura të kulturës. Aktiviteti që u mbajt ishte më shumë se një shfaqje, një omazh për regjisorin Trebicka me rastin e 10 vjetorit të krijimit të teatrit Kame. Kishte një lloj detyrimi te ky aktor brillant që edhe pse s'është midis nesh fizikisht, ai vërtet është. Ai çdo natë në shtëpinë tonë. Dhe ne, pavarësisht se është ai, ne qeshim me atë. Pra kjo është një gjë e jashtëzakonshme që ndodh me një artist të madh. Pas prezantimit në oborët e teatrit Kame, të kostumeve që veshi Trebicka në role, u dha dokumentari me dedikim të kolegëve dhe me batutat më të bukura të aktorit që i riktheu të qeshurat publikut. Ti e ke interesim të rëzëri, futje tra-la-la në rregull e tjetë. Më pas në skenë u ngjit premiera, të gjithë me huqe me regji të Gzim Kames dhe me lojën e aktorëve Viktor Justi, Raimonda Bulku, Genci Fuga, Eriona Kakeli, Elia Zaria, Lulzim Zeqa, Ariola Basho. Marie, a e ke qesi për të hapur derë, kur të theshë në shtëpi? Aktori talentuar Genci Fuga e ka interpretuar më së miri rolin e taksistit, por kush nuk do ta pranonte se mungesa e Trebickës në skenë ndiej. Një mungesë e tillë na thotë se Orlen Trebicka i kishte të gjitha, çfarë do dëshironte çdo aktor. Ishte i papërsëritshëm. Më thonë Jovan Nuçi Bregu mua. Duhet nuse me rrok në shpiun. Dyshe s'ka pjesë ta ja. Sa të ças tempi të plus. Hajde. Ja ti marr këto se ka filluar mbi pinatën. Hajde.